çfarë sektori është sot dhe çfarë mbështetje gëzon industria ushtarake, siguria dhe mbrojtja në vendin ton në këto kohrat paqeta që po jetojmë? Çfarë ushtrie kemi ne sot dhe sa investojmë edhe në krahasim me fqinjet tanë në rajon dhe si vend antar i NATO-s? Shifrat zyrtare i sjellim sot me gazetarin Mario Braka, e përdanisur së pari për buxhetin e Ministrisë së Mbrojtjes apo buxhetin sa investon Shqipëria në forcat e armatosura apo ushtrinë e saj. Për vitin 2024 e ka kaluar shifrën e 48 miliard lekve, sigurisht nuk do ta kishim ndoshta këtë shifër nëse nuk do të ishte ajo e mëngjesit të shkurtit të vitit 2022-24 shkurtit kur nisi mësimja ruse në Ukrainë, ku prishi ekuilibra dhe paqen e arritur për 77 ditë. Ne kemi qenë 1.73 në 2. Kemi qenë keq sepse në fakt në këto 2 vite ne jemi përballur me val të sulmeve kibernetike dhe në fakt ka ndodhur rritje e buxhetit pikërisht në drejtim të mbrojtjes kibernetike. Nuk kemi pasur le të themi për forcën armatosur. Për vitin 2024 ne kemi një buxhet të dyfishuar në raport me periudhën e viteve që nga 2018 deri në 2022-shin, e nëse do të shkonim pas në kohën vitet 2015 apo 2016, shifra është edhe 4 fish më e lartë. Pra kemi një buxhet konsiderueshëm i cili në fakt i parafrohet edhe jo më që i parafrohet, po kemi përmbushur edhe objektivin që vendet antare të NATO-s ne prej vitit 2009 nuk e kishim arritur ta përmbushnim prej 2% të shpenzimeve vetëm për mbrojtjen. Kishim nivelin më të lartë që në vitin 2023, 35 miliard lek në dispozicion që në total me raportin e shpenzimeve shkonte në 1.93%. Tani jemi në 28.3 miliard lek. Për çfarë shkojmë? Nëse zhvendosemi edhe te grafiku i dytë, pra ku investojmë? Pjesa më e madhe janë ato për mbrojtjen, ndryshe nga vitet e mëhershme ku ne kemi pasur fondet kanalizuara kryesisht në sigurinë kibernetike. Zhvendosemi te grafiku tjetër. Në vitin aktual 2024 pjesa më e madhe e shpenzimeve janë pikërisht tek forcat e luftimit. Kemi gati 25 miliard lek te forcat e luftimit. Në bazën ajrore të Kosovës ne patëm një investim kryesisht nga NATO prej 50 milion dollarësh, po patëm edhe nga qeveria shqiptare 4.5 milion dollar. Pra një pjesë e fondeve janë zhvendosur edhe aty. Ndërkohë kemi fondet konsideruar është me edhe në drejtim të arsimin ushtarak. Ne kemi pasur dy nisma të Ministrisë Mbrojtjes për të rekrutuar individ, por përpiqet edhe për pjesën e arsimimit ushtarak për të përgatitur individ direkt nga shkollat ushtarake. Mbështetja e luftimit, që është një pjesë e logjistikës që shkon paralelisht, pra nëse fondi do të bashkojë me forcën e luftimit, ne do të kishim më shumë se sa 32 miliard lek në dispozicion. Mbështetja e luftimit shkon paralelisht me forcat e luftimit. Kemi mbështetje për shëndetësinë, mjekësia ushtarake ka një fond prej gati 2 miliard lekësh në dispozicion, mbështetje sociale për ushtarakët, ashtu si policët, në fakt edhe ushtarakët paktën me 2 vitet e fundit kanë pasur disa benefite ku kanë mundur të përfitojnë edhe mbështetje sociale ata dhe familjet e tyre, ndërkohë që kemi pasur edhe fondin për emergjencat civile. Ky në fakt mbetet një fond pothuajse i pandryshuar prej vitesh, kryesisht i destinuar për përmbytjet dhe zjarret në vlerën e gati 5.4 miliard lekëve. Dakor, ndërkohë kronika që ne ndoqëm pak më parë përgatitur nga kolegu Ervin Koçi na sillte faktin që po plaket edhe ushtria shqiptare. Megjithatë, ne kemi një numër të rritur apo të tkurur të forcave tona të armatosura. Ta shohim edhe grafikisht edhe në fakt e të kurur nuk do të ishte në madje dhe fjala e dur, sepse prej vitit 1985 që Banka Botërore disponon dhe publikon dhëna mbi forcën ushtarake të Shqipërisë, ne kemi pasur 40.400 ushtarë paktën si pas dhënave nga Banka Botërore. Për të vijuar më pas në vitet... I ke marrë me 5 vjeçar. Po, me 5 vjeçar. Në 1990-ën, 65.000 ushtarë ka pasur vendi, ka shkuar paralelisht me numrin e popullsisë. Popullsia ka nisur duke u rritur dhe paralelisht edhe numri ushtarëve për shkak edhe të detyrimit që kanë pasur në atë kohë për të qenë pjesë e ushtrisë. Në 1995-ën kemi pasur kulmin me 67.500 ushtarë. Në vitet 2000 gjithashtu, ndërkohë që le të themi kishim kaluar në një tjetër sistem demokratik, sërish kemi pasur një numër të konsiderueshëm që në fakt ka qenë për kohën më i larti edhe se sa Serbia, apo që në atë kohë kishte edhe konfliktet cilat vijojnë edhe sot. 67.000 ushtarë, ndërkohë që në 2005 këtu kemi pjesën e rënjes konsiderueshme, heqja e detyrimit për shërbim ushtarak, ndërkohë bëri që të kishim 22.500 ushtarë, ndërkohë që u hoqi edhe le të themi nga ana ligjore dezertimi nuk u quajt më i till, prandaj kemi një shifër kaq të ulët për të vjuar në 2010-ën. Ndërkohë sapo ishim bërë vend antar i NATO-s një vit më parë, numri i ushtarëve ishte 14.745 dhe siç shihet grafikisht në 2015-ën 8.500, 8.000, 7.200 në fakt janë për 2022-shin, po disa dhëna sugjerojnë 2023?
Jo, nuk kemi dhënat përditësuara, po disa le të themi platforma të tjera, të cilat analizojnë numrin e ushtarëve në botë, flasin për një shifër de 6200-6300 ushtarë që mund të ketë Shqipëria, 50% e të cilëve në fakt janë rekrut dhe vetëm pjesa tjetër janë ushtarë të mirë fill. Dakor, 7200, nëse i qëndrojmë shifrave të 2022-shit të Bankës Botërore, si jemi në krahasim edhe me vendet tona në rajon, Ballkanin Perëndimor? Të fundit, edhe më pak se sa Kosova, në fakt kemi një shifër duke referuar gjithmonë dënave të vitit 2022, 7200 ushtar, ndërkohë që kemi Serbin, 32.000 ushtar ka në Serbi, Maqedonia e Veriut gjithashtu, një vend me popullat ndjeshëm më të vogël se sa ne, numëron 16.000 forca ushtarake, Mali i Zi gjithashtu, një popullsi sa gjysma Shqipërisë, 12.000 ushtar, Bosnjë-Hercegovina 11.000, Kosova bashkë me rekrutimet që ka bërë forca armatosur atje, por edhe politika në fakt që janë ndjekur edhe nga qeveria qendrore e ka çuar numrin total të ushtarëve në 10.000, ndërkohë që ne jemi të fundit gjithmonë duke u bazuar për shifrat e vitit 2020. Të fundit në rajon, po ku jemi nëse flasim për klasifikimin e ushtrisë shqiptare në krahasim me ushtritë më të mëdha të botës. Pra, mes sa shteteve 125 shteteve, ne radhitemi në vendin e 90. 90. Merren në konsiderat disa elementë, numri ushtrive, numri i mjeteve në dispozicion, buxheti në dispozicion, ndërkohë që kemi Shtetet Bashkuara të Amerikës, që në fakt Press nuk kanë ndryshuar prej shumë vitesh, ndronë në krye të listës me 125 shtete, ndjekur nga Rusia. Rusia dhe Kina në fakt kanë pasur një raport, le themi, që shpeshherë kanë përmbysur njëra tjetrën, ka qenë Kina në vendin e dytë, pastaj ka kaluar Rusia, por për shkak të rritjes financimeve, si pasojë edhe konfliktit atje, kemi në vendin e dytë, ndërkohë që Kina renditet e treta, India gjithashtu një popullsi e ngjashme me atë të Kinës nga numri në vendin e katërt, Korea e Jugut surprizon sepse ka qenë të paktën në vendin e tetë apo në të nëndë, ka qenë Gjermania, Franca. Po, konflikti me Veriun e ka detyruar që edhe ajo të investojë. Në fakt për Korenë e Jugut më shumë se sa numri i ushtarëve dhe buxhetin dispozicion është teknologjia që ata zotërojnë që bën që të jetë në top 5 të shteteve me ushtrinë më të sofistikuar, ndërkohë që kemi Shqipërinë në vendin e 90 në 125 shteteve. Mare, faleminderit që na riktheve edhe një herë në vëmendje se kush është Shqipëria edhe në rang global, jo vetëm mes vendeve të Ballkanit. Faleminderit.